Komunat serbe janë më që nuk votojnë për Serbinë. Komunat serbe janë që nuk shkojnë më me tabela. More nuk i ki në asociacion të komunave. Janë tabela zgjedhjet Serbisë tu kalon në Kosovë. A je tu kuptu çka jam tu të Po dhe ti a je tu kuptu mu? Po, a është fakt i pranu? Është fakt i pranu. Po jo ti je tu fol një. A di çfarë kënaqësi është me pa RKS ti në Serbi tash? Po je tu fol një, më rënë e shadë në Zvicër. Jo, po pi bojnë More komuna të kallu. Bashkësi komunave serbe të Republikës Kosovës. Jo, jo, ti je tu këshirë me manipulu. Ti je tu këshirë me manipulu në debat. Komunat, po jo bre se është faktike. Tu kanë largu, mos manipulo. Sot e një vjetë s'ka me po. Nëse kemi qenë, nëse kemi qenë në Kosovë s'ka me ekzistu. Ju Mund është me na tregu ma detaje masi pas e konat, masi ku ke Ajo konat. ka qenë gjithë, ka, nuk kam qenë, nuk thash që kam qenë Ajo, aty, ti ka sa qenë, po- ka qenë gjitha media që është në a, shkruar gjitha media, asociacioni aha, me vetë okay. na qenë, po media ka të Po, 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 raporti, media- media Nuk ka qenë fjala për asociacion, ka qenë për vetë menaxhim, që unë e doshta me pyet Nasufin çka është ky vetë menaxhimi. Pikërisht që kjo është e ndërlidhur. As pyetje, as Jo, nuk ka me pas, nuk ka me pas. Po çka s'ka, vetë menaxhim është çka i Nuk ka me vjen. pas. Jo, nuk ka me pas. E pse ka Nuk ka me pas, Vetë menaxhim. absolutisht. Heq, absolutisht. Po, që- Vetë menaxhohet menaxhim komuna e në kuptimin Prishtinës, ligjor. komuna e.